Një himn në Harrim, përçmimi i simboleve kombëtare në arenat shqiptare. Në qytetin e Tiranës në Kamës, një kampionat që supozohej të ishte një festë e sportit dhe e rinisë shqiptare u kthye në një pamje shkënjyese. Kampionati kombëtar i karates, organizuar nga Federata Shqiptare e Karates, priste një pjesëmarrje të madhe dhe një atmosferë të zjarrtë për të mbështetur talentet e reja në këtë sport fisnik. Ekipet e të rinjve, të cilët kanë punuar me përkushtim për muaj e vite të tëra, kishin dalë për të përfaqësuar vendin e tyre. Një moment i rëndësishëm që do të duhej të bashkonte të pranishmit në flamurin kombëtar, u kthye në një përvojë zhgënjyese për të gjithë ata që ndjejnë dashuri dhe respekt për vendin e tyre. Pas pritjes së gjatë prej 45 minutash për fillimin e eventit, një pjesë e publikut duket se e humbi durimin. Megjithatë, situata u bë vërtet zhgënjyese kur himni kombëtar nisi të luaj dhe një pjesë e madhe e spektatorëve qëndruan të ulur, duke injoruar nderimin e këtij simboli të shenjtë të kombit. Të vetmit që qëndruan në këmbë ishin vetë sportistët e vegjël, trajnerët e tyre dhe disa organizatorë që treguan respekt të plot për këtë moment solemn. Nga rrethimi i sportashësve të pranishëm, vetëm disa dhjetëra qytetarë u ngritën për të respektuar himnin. Një simptom e rënjes së vlerave kombëtare. Ky incident nuk është një rast i izoluar, por një simptom e një problemi më të madh që prek shoqërinë shqiptare sot. Në vend që të shohim një kombë të bashkuar në nderimin e simboleve që përfaqësojnë historinë dhe identitetin tonë, jemi dëshmitar të një indiferencë të shqetësuar ndaj tyre. A është kjo një tregues i vërtetë i shoqërisë moderne shqiptare? A kemi harruar çfarë do të thotë të nderosh flamurin dhe himnin ton kombëtar? Shqiptarët kanë kaluar shekuj të tërë duke luftuar për liri dhe pavarësi. Gjaku i të rënëve, sakrificat e bëra dhe krenaria për të quajtur shqiptar nuk janë thjesht fjalë në librat e historisë. Çdo herë që dëgjojmë himnin kombëtar, duhet të kujtojmë përkushtimin e dëshmorëve dhe heronjve që bën të mundur që ne të jetojmë në një Shqipëri të lirë dhe të pavarur. Të qëndrosh në këmbë për himnin nuk është thjesht një akt i respektit, por një akt mirënjohjeje për sakrificat e bëra. Humbja e identitetit kombëtar në erën e globalizimit. Në një botë që po globalizohet gjithnjë e më shumë, disa shqiptarë duket se kanë humbur lidhjen me rrënjët e tyre. Ata janë më të prirur të ndjekin trendet të huaja, të identifikohen me kulturat e largëta dhe të braktisin traditat dhe vlerat kombëtare. Respektimi i simboleve kombëtare, si himni dhe flamuri, nuk janë thjesht për të kaluarën, por për të ruajtur dhe forcuar identitetin tonë për të ardhmen. E ndërsa globalizimi ka sjellë përfitime të panumërta, ai gjithashtu ka imponuar një presion të madh për të lënë pas disa aspekte të kulturës dhe identitetit kombëtar. Shqiptarët duhet të kujtojnë se respektimi i simboleve të kombit nuk është vetëm një akt formaliteti apo një detyrim që i përket të kaluarës, është një përgjegjësi dhe një domosdoshmëri për ruajtjen e identitetit tonë. Një apel për ndryshim dhe ndërgjegjësim. Ky incident në kampionatin kombëtar të karates duhet të shërbejë si një thirrje zgjimi për shoqërinë shqiptare. Le të mos jetë një rast i izoluar, por një pikë reflektimi për të gjithë ne. Pse të mos fillojmë një edukim të ri për rëndësinë e simboleve kombëtare, që nga shkollat e deri te aktivitetet publike? Pse të mos e shohim himnin ton si një përkushtim të përditshëm për ata që dhanë gjithçka për lirin ton? Nderimi i simboleve kombëtare është një akt krenarie, një përulësi ndaj historisë dhe një respekt për sakrificën. Çdo kombi civilizuar respekton dhe mbron simbolet e tij. E njëjta gjë duhet të ndodhë edhe në Shqipëri. Kjo nuk është vetëm përgjegjësia e institucioneve, por edhe e çdo individi që identifikohet si shqiptar. Për te çdo ndryshimi social, ekonomik apo politik, simbolet kombëtare mbeten boshti ku mbahet një kombë. Kështu që herën tjetër kur himni të luhet në një aktivitet sportiv, le të ngrihemi të gjithë në këmbë dhe të tregojmë se jemi një kombë që di ta nderoj historinë dhe të ardhmen.